Pejtë mbriti Zoti Bardhi nuk ka folur për ju, por cilat janë informacionet që vinë atmosfera në këto negociata që janë zhvilluar e që kam patur suksesin e tyre? Atëherë përshëndetje Nisida, në fakt është një pyetje të cilën ne i drejtuam Zotit Bardhi, sa i takon shtyrje së konferencës së kryetarve, e cila është një zhvillim i sapo ndodhur, pasi deputetve të cilët janë pjesë e konferencës së kryetarve u ka ardhur një njoftim ku deklarohet se mbledhja e konferencës së kryetarve njoftuar për sot shtyhet për një ditë tjetër, konsultimet vijojnë, punë të mbar. Pra, është ky një lajm i fundit i ardhur dhe njoftuar antarëve të kryesisë, pra të konferencës kryetarve, për të lajmëruar se takimi që ishte parashikuar ditën e sotme në orën 13:30 është anulluar dhe do të vijojë një ditë tjetër. Për këtë arsye Zoti Bardhi tha se për këtë zhvillim do duhet të pyesni kuvendin e Shqipërisë, sepse është shtyr pra kjo mbledhje parashikuar ditën e sotme. Ndërkohë që nga ana tjetër, sa i takon pyetjes që bëre